kur ka ardhë në shtëpi ka thonë o ma, ka ardhë me brapë këtë dera, edhe ka ranë durë, ke durë të mija. Kur e sheva të shtri që s'mund lëviz as kopë në dorën, as mund flasë, s'mund thoti ma, me më thirë më i herë. Një dhimje ka që madhe. Dhe jetën jam vëtëm a i trikë dhe jetën dhe jërë si që ishte. Filoj të lozë me të bitë, të hecë edhe një herë, të folje edhe një herë. Edhe mund ta humbas, edhe mund ta humbas. Ska, nuk kam shpresa fare këtu, shpresa vetëve që të nxjerr jashtë, që të shpëtoj. I lutem, kush ka mundësi të më ndihmojë.